Këtë fundjavë në mjediset e RTS Korça u hap ekspozita mbrojtja e të drejtave të fëmijëve dhe të rinjve me punime në artet pamore të 30 krijuesve të rinj korçar. Autorët e punimeve janë nxënës të talentuar nga shkolla të ndryshme në bashkinë e Korçës. Këtu kam pikturuar një djalë që po mban një libër balon. Edhe ai ka thënë që ka të drejtë arsimohet. Kam dashur të shpjegoj që të gjithë kanë të drejta, nuk mund të ndalojnë askujt të drejtat dhe të gjithë jemi të ndryshëm, por të barabartë. Fëmijët duhet të jenë të gjithë të lirë, mos kenë dhunë, të jenë të lirë nga vetja. Ekspozita organizohet nga ABC Tirana Club dhe RTS Korça me financim të Agjencisë për mbështetjen e shoqërisë civile në kuadër të projektit Fqinjet edicioni 6, si një projekt konkret i të rinjve për të rinjt. Janë paraqitur 30 punime nga 30 artistë të vegjël që nesër pas nesër mund të kenë ekspozitat e tyre personale, ku ata kanë tequar mesazhet e tyre se si ata shohin çështjen e mbrojtjes të drejtave të fëmijëve dhe të rinjve. Qëllimi kryesor ky është që nesër pas nesër të kemi një brez sa më të konsoliduar për të përballuar sfidat e shoqërisë. Ky aktivitet këtë bëri që këto të drejtat të promovohen nëpërmjet artit dhe besoj që misioni u përmbush. Në muajin tetor, ABC Tirana Club do të rikthehet sërish në Korçë me koncertin pianistik Fqinjet.